Korça njihet si një prej qyteteve më të pastra në Shqipëri. E pavarësisht kësaj, vazhdojnë përpjekjet nga instancat për të sensibilizuar dhe edukuar qytetarët apo të rinj për ta mbajtur pastër mjedisin ku ata jetojnë. Në Korçë ka nisur tashmë zbatimi i programit mjedisor 18 ditë për 18 lagje, një program i cili konsiston në pastrimin e çdo lagjeje të qytetit bazuar në një grafik të caktuar, ndërsa ftohet të bashkohen edhe qytetarët. Bashkia e Korçës në bashkëpunim me firmën e pastrimit ka arritur të ndërgjegjësojë nxënësit e shkollave të qytetit, ku pikërisht ditën e sotme nxënës të gjimnazit Raçi Qirindzhi kanë zgjedhur të pastrojnë në disa prej pikave më problematike dhe të ndotura të qytetit. Gjimnazi Raçi Qirindzhi kishte një ide për të dalë nxënësit që kishin sot orën e fizkulturës dhe për të pastruar Korçën, për ta bërë Korçën një vend më të bukur, sepse gjithmonë një vend më i bukur është një vend më i pastër, më i shëndetshëm. Përderisa nxënësit e pastrojnë mjedisin, kjo do të thotë se ata e kuptojnë se çfarë punë e kanë punonjësit e bashkisë dhe punonjësit e tjerë që merren me pastrimin e territoreve, dhe ata normalisht që do të ndërgjegjësohen dhe do jenë më të vetëdijshëm kur ndotin mjedisin. Mjedisi ku ne jetojmë duhet të jetë i pastër, sepse një mjedis sa më i pastër është edhe jeta, është edhe një jetë e shëndetshme për të gjithë ne. Përpos pastrimit të qytetit, korçarët kanë arritur ta çojnë në një tjetër stad nivelin e menaxhimit të mbetjeve urbane. Pikërisht në disa prej lagjeve karakteristike të Korçës, mbetjet ndahen që në burim duke ricikluar kështu të gjitha materialet. Kjo është një prej meritave të qytetarëve korçar, të cilët vazhdojnë të ruajnë si një traditë të tyre të shenjtë pastrimin e ambientit përreth.